Ja dhe një fustan tjetër, po ky më rri i madh. Do t'jap mamit këtë, do gëzohet e shkreta. Ja si kombinova me këto sandalet. Sandalet, si që dini, veshim dhe dimër dhe behar. Këto. Po është i bukur edhe ky. Moj vjerë, të ka fajnë vjera ti me se si vishej? Zonjë, zonjë. Last but not least. Shiko. Kjo palltua që kur ua tregova u kishte pëlqyer shumë. Edhe mua më pëlqen shumë, po ç'të bëjmë? Kjo më pak e madhe, është fati mamit tim. E kombinova shumë thjesht, mund ta kombinoni nga një veshje luksoze që mund të dilni në darkë, ose kështu thjesht si mua dhe të vini për një kafe, vetëm që unë tani e vura me këtë, e vesha me këtë takat. Juve mund ta veshni me një para tjetër dhe t'ja kaloni mirë për kafe. Shiko sa e bukur. Ah, moj vjerë, moj vjerë. Sa moderne kishe, moj zemër. Ja. Ciao, ciao, këto ishin rrobat e vjerës. Kur të gjej të tjera do t'ua tregoj.